Então, onde é que eu estou? Disse-me cá, estão com choro. Tinha uma missa de haste. Tinha uma data de missa de haste, de sorte. Tinha filóis na hora de estarte. Agora, a minha vida é disso, a família. Sim, que é puxado. Ah, minha. Sou muito legal. Agora, disse, isto é choque. Porque aqui, pá, minha conhece. Filho de missa de haste, sempre, sim. Sempre. E eu nunca disse, também me dei por isso, para a Renata. Da nata të pio shushë. Si e prisë, da e prisë. Unë kam koqe për e prisë. Si pëse së dhikë, po kjo është e kejë, s'kemi informacionë. Kuratër me kështë atë nëtës, qëndrës e zmologjike, e si e të farcua shumë, për me bilin tim. Të më thënë, ajo ndë është këputu nga institut i gjësh kënca, dhe të tjetë, është e pare që i leve në përgjëgjë. Ata këshim bërë një studim dhe kërkime, duke parë gjithë së ndikon e tërmeteve, që tërmet si ishtë të natës, që ishte me i vazhët pjo, në teritorit tonë mund të bjerë në një periud 35-20 vjeqare, mund të përsëritë. Aha, shumë, të fa. Në këtë fa. Ja, ti. Që jo nesër, nesër, jo si kataklizmëra. Nasi më rrë. Në këtë sen. Në këtë periud, në këtë periud. Dhe fakt, nëse e prisin kuptimin në sotë me anë. Jo, nasi një më rrë. Dhe kishte, ka 4 vjetë gjithë kërë rajon njën, që është gjithë me zero. Është rajon si zero. Që ka filluar Portugali, Spanjë, Francë, Itali, Turqi, Greqi, të vitë të vitëllime dhe të neve. Është jasë orën e zdiven, së të legon, a i nuk të legon, leje së merë, shfrim, kur i vjen, që ka përshmë. Po, unë thasë, nuk kam pasur shumë, jo shumë, së kam pasur zë farë, mësë të ndjek, edhe unë merë, kam marrë kështu këto raporte të marrë, se nuk i shofë të fare. Po, s'ka një anë teknike, s'mo të shkuar. Tje, po këto tendat televizive, por më garë në sy që shkruen për ju. Pa. Edhe që keni bërë një punë të madhe për të qetësuar njerëzit. Kam qetësuar, dhe lejë kam që s'kam që e dalë televizion. Po, jo, po i qatë. Absolutisht, po kam dalë vetëm për këtë se e pas që u qetësuar njerëzit. Se më bush me shalatane, me delirante, me njerës të frisin. Unë kam bëni qetësuar, tjetër të shpisë. I kam qetësuar sa kam mundur njerëzit. Kam shkuar pa funësish në për objekte, në për shkolla, bide sot do shkojnë janë fikas edhe më vetë, po nga që kishim të takimin bashkë, një ta shkëllive si të shko shikojë vetit para shko, dhe hajde më nërgjese në 7 njëri të shkojnë të shikojnë. Si është ponë, se nëse kam një si pozullë dhe kontarë në kërbizot. Po, unë kam një shqecim tjetër të shikë, se mirë, iku kjo e para. Aj sa u shpëtu, në shpëtu, në ta që iku, si kërë i dotë, mërë e po. Ta është njëzit u strahuar, u futon. Mirë keq, po u futon. Edhe nuk janë për qadrën, mund të keq shumë pangë për qadrën. Ta shi fillon kjo ekspertiza. Unë këtu e kam shumë e ramë të ekspertiza. Sepse nuk kam mundësi një grup, një institut që është i ndërtimit. Ti mbuloj të gjithë, është e pa mundë. Jo, jo, po s'ka shansë. Pra ndaj në ke marrë gjithë ta instruktorët huajtë. Edo, ta shi, një rras konkret. Shkon i huajtër, godina s'ka një. Vete një si avendore me specialisti që ka dhe i vëshiriti. Është kryo një panik. Është kryo, unë mendoj që ndoshtë mund të jeni një zi. Shiko, jo, ka një gjë. Pa. Sepse ka i dalim që duhet të bërë, ndoshta këtu ka qënë, sepse të huajt, ne i kemi kërkuar vendim në thonë, mbanë struktura, s'banë struktura. Por që shiritit vjetë, deri ku të riparohet duhet vënë, sepse bie një larë qoftë një copë suvara, edhe vret një fmi, plagosë një fmi, larë qoftë me faqë për. Ose një shkallë, të themi, që kërkon një riparim, një gjë. Që prandaj janë të shiritit që vjetë, por ajo që unë doja fakt, t'ju kërkoja, ne që vjeni angazhuar në këtë dhe nëse shohë dhe ju parinuar kjo... Ja, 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 kështë më të gjithë, s'kam dërshuar fare, me njerës më kam parë dhe të vjetë. Dojë që do ishte shumë pozitive në qëse ne do t'ju, një qëse ju do në ofronit ndihmë për pjesën e... Po bëjmë një paket, do më situasht të thjesht, standartesht, të riparim. Dhe për të dhe duam që ti supervizionojmë dhe në ato raste kur kompanit duhet të marim për sipër që ti riparojnë dëmët që kanë krijuar, gjithsesi ne të supervizionojmë vetë. Pa, shumë mirë. Dhe nëse jo të ndihmojnë të proces,
jeni një, një burim sigurie më shumë kjo, për njerëzit, jo se... Kjo pa tjetër, këtë pa tjetër që dëmë qofë në elementet strukturore që mund të ketë në një farë dëmëtime, po që s'ka gjithë që si parate, vetëm në rrasin kërë i simbantare. Jo, ne do në gjeja që ne kemi vendosur është që aty ku elementet strukturore janë të dëmëtuar, ne nuk dhe të jemi në procesit të regullimit, sepse jo, nuk... Jo, po të ketë dëmëtim të vogër shka të po prapë do më ne do të lirim... Do të shukojme, po pa. Përgjësisht linja është që ku është prej struktura... Të mos ikë, pa, pa të që të jemi të qepë, dhe akosht. Ta shkë, për këto të tjerët, nuk janë në masat në gjinjëri e shumë shumë të tjetët, që të që nuk kam një problem, do të thonë do të ja bëmi gati, se zbë. Po unë kam edhe një, dhe më thonë, duhet pa tjetër, mendoj unë, sepse e kalot të vetë në parë dhe të ashtë i po shqetsojnë, jam panikosu më keqin nga kjo se u thonë që është e pabanushme. Në fakt, të thua që është e pabanushme dhe thotë që ti do t'i vësh dinamitin. Duhet... Jo, e pabanushme përkosisht. Përkosisht, atëre duhet qarruar njëzit që është përkosisht e para. Dhe dyta mund të jetë, asë fatë mund të mund mos i dhe saktë, sepse djemë dhe vajzë që kanë shkuar të bëjmë, nuk kam asë një gjë për këta, se janë të rinjë. Shiko është më shumë, e dizishë më shumë ajo t'i frujnë, edhe unë në faktë nuk i kam insistuar, sepse më thadë, dhe si një dhe një njërë, i frujnë të kosti ta që, se i faktë, ndjegja nga qulli ka qenë shumë të mëshme në vitat të degur. Që që për pas maksimumin, në mas asnjë diskutim, se del një plagose, një bje, një copë su vasë, nuk ka më shumë se ka. Me gjitha të ne do të dojmë të relaksojmë. Unë mendoj, kjo është vetë mendimi im, ju e dini vetë mendosni, që në këto ekipe që shkojnë, angazhojnë në inxhinjere që janë në shumë përvoj. Po po, ka luar situata shumë të vështirë, se ka shumë nga këta inxhinierë që janë gati t'japin vullnet. I kemi ftuar të gjithë, tashim qofse juve na ndihmoni me kuptimin që çdo juve keni parasysh ti kë konkretisht që mund ta ketë shpëtuar. Jo, por do një mund ta ketë shpëtuar për ftuar, ju është mesazh. Domethënë ata duhet të jenë patjetër në ekipe që bëjnë këtë. Ju thoni që mund ta relaksojmë pak këtë pabanueshmërinë. Po, unë them që kam qenë shumë vjetë. Në shumë objekte, isha në një pardje, edhe pas me e shkuan në ekipi dhe i vonë shirinë nuk do futeni se është pabanushme. Ta shi ati kishe vërtet qarë të madhe, pa ajo qarë riparojt me njerë. Riparojt me njerë. Edhe ajo pjesa e bile i kemi vratin, edhe brigada, do më thanë, firme që merë me këto, dhe me teknika shumë moderne, që bënë me njerë dhe janë shumë të sigurë. Kështu që unë të në këtë drejtim duhet të patë e sigur është një inxinjer me shumë përvoj, nuk të rëmërë në fisurë e vërë. Nuk është që unë, ja kam shpeguar banorëve dhe ata shqyqyrë që në thejë se ne kemi frikë të futemi të fleme këllë maqëllinën e ta shumë vazhdo një jetë normale, kjo do të bëni vetë. Këtu do të menjë se zvonë ata që të bëjë riparimin e murit. Nuk mund të rini se s'ka tërmeta që s'ka njerë për një periodë. Pak të disa vjeqare të këtyr, të ashtu jam pas godinit e të vogla, ato si më dhjenë fare, godina nuk i dhjenë, absolutisht. Kurse e dyre që kam ut, me qenë sa më latë këtë mundësi, do për këte kam shumë erak, se është bërë shumë panike dhe është shumë keqë. Njerëzit po të kemë panike dhe pas siguri, nuk janë asë për punë asë për gjithë. Nuk janë asë për punë asë për gjithë. Dhe e dyta, ne si Akademi Shqiptare Arteve dhe Shkencave, jemi një bashkim vullnetar, shkencëtarësh, pa asnjë pajtesë, jemi vullnetar. Dhe shqetësojmë për të gjitha problemet që na duken ne që janë shqetësuese për vendin, bëjmë forumet edhe sa zgjidhim konkluzione nga forumet i kemi çuar në instancat që e kanë të drejtë të veprojnë, se ne vetëm më ne kemi, s'kemi gjithë tjetër. Vjetë e bëmë një forum për shqizim në qëndrushëm të bandit dhe kishim përcaktuar 5 drejtime se si mund të bëhe shkjo. Edhe e për unë nuk e di ku ti karën ndorë këtu në përministri, ne që s'ka në qëtë që është problemi për këta, po ne u mblodhëm shumë të shqizuar në kjo situatë dhe menduam që javën që vjen të bëjmë një platformë si duhet të organizojë ndërtimi se këtu në këtë katra urë. Kishte tërmeti kishte isën e vetë, pa titër. Po një pjesë e madhe ishte për shkak të gabimeve që kemi bërë në gjithë procesin, në gjithë hapat e aktivit. Dhe të bëjmë një propozim si mendojmë ne që duhet në të ardhmen, jo të shihni, se tash kemi një merrim me këtë punë, tash do të rregullojmë gjitha dëmet që na ka bërë tërmeti, por të ecim në platformë që si do të organizojmë ndërtimin, se do bënim tash qendra të reja
e dëgjova do të ndërtojnë, se që ndërtoja për një, në në fikë, ka në fikë, të zhvillon një qka, edhe do ketë një regullë të vjetë, po do vazhdoj në ashtu si që kemi pasur. Që do të tu? Se kemi pasur sa problemi që e shkelur, që nga procesi i planifikimit që bëhet këtu, planifikimit për kishëm, që nga zgjidit urbane që së bëjtë regullëta, që nga fakti që merën me logaritit konstruktive është aji që siguron vjetën e njerë, njerë, kjo arkitekti, arkitekti është artist, dhe e kryon vjetën, a i është autori. Por, a i që siguron vjetën e njerë, nuk është arkitekti, është inxhinier. Shiko, ka një gjë që duhet, me sa po shumë, pa. Në gjithë që kam parë këto, sepse i kam kërkuar në mjabë, në gjithë godina që i nëzjerë në të shumë. Pani, janë tre kategori. Pa. Me sa kam parë. Pa, pa. Një kategori është godinat shumë vjetra individuale, që janë të shpi fshati, edhe që mund të dhe shumë të fara, para atus. Një kategori janë godinat e viteve 7-10, të vjetë ato në punë vëtare. Ato janë dëmtuar gogja, pjesë e malë. Kategoria që i takon periudës në basë në vjetës është ose godina të dërtuar në fillim vitit në vjetë, në individ, pa. Nga kompanjë. Jo nga subjekte... Pa për rritë, pa gjithar. Fute. Pa, fute. Si që ishte njëri atje që me telat e bunkerve që bërë strukturë. Pa. Dhe plus të rënduara pastaj me kate abuzivësi. Edhe plus me heqjet të sepse deri tani të pashtën dhe janë disa godina të ndërtuara nga kompani, pa. Që janë edhe ato të viteve të viteve të dhjetë qajtë pra. Si dhe faktikisht, këto godina të reja, kanë bajtu shumë forë. Shumë. Edhe ato që kanë mure të qare, që kanë qare, ajo që kanë bërë këta, ajo që kanë bërë këta, ishe pa faqë, dhe të unë shala, ishala i shofim gjithë për para drejtësis këta, sepse është e pa faqëme, që strukturën e kanë bërë shumë forë, se kanë pas frikë, të shkojnë të struktura, kanë pas përgjeshmëri. Këtë muret, kanë filluar, kanë bërë gjëra qesharake, nga pa i bërë zmenit të mamë, dhe muret... Pa, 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 ka një kush. Shqyë që në këtë pik, këto janë tipologjit. Shqyë që ne, natyri, dhe ka dhe një tjetë që unë në kam kërkuar, kam kërkuar, për tani besoj që së do ketë më kumështime, janë dy gjëra. E pare njerë që cënimi i lejës dërtimit, duhet të dënohet shumë. Nuk mund tjetë cënimi i lejës dërtimit, një dhe për penale dhe në Shqipëri që e kemi futur nësi për penale dhe nuk është dënuar asë një dhe mësot. Ska një. Ska. Një. Ashtë të dënuar për cënim të lezën. Të lezën. Ska një. Shkojmë në gjukat edhe aty pastaj pagruin legat i të QK-ja dhe marrin. Dhe dyta, arkitekti dhe inxhinieri konstruktor. Duhet bëhen persona përgjegjës që në momentin kur investitori të vjerë dhe thotë më bëj mashtota një këtu jashtë lejes, ti zuta pranosh. Dhe në momentin kur ti shikon që ai merr një arkitekt tjetër apo një inxhinier tjetër, ti do të dënosh. Por ndryshe do të duhet ti, do të arkitektë të gjithë botën janë përgjegjës tek firma e fundit. Po, ky është projekti që un kam konceptuar dhe për cilën është në leja. Por ndryshe nuk e merr kur. Ashtu është. Nuk e merr kur. Është normal. Kjo është. Ti aty do ta rëndojmë shumë për këtë pjesë, dhe këtu pastaj do të bërë një pastrim me këtë licencë, me këtë histori urbanizimi, me këtë gjë. Me këtë licencë ne vazhdojmë kemi zgjidhje shumë të thjeshtë, se ne kemi një vit e sa që i kemi dërguar, kemi punuar shumë, se kështu e ka gjithë bota. Licenza nuk i jep ministria, i jep urdhër inxhinierës, po, si që i jep po, edhe arkitektëve. Po, edhe urdhër arkitektëve. Dhe ne kemi bërë draftin, ne kemi dërguar, nuk e di ku ka gjithë. Ne, shiko, ne po, këtë... Po, ne duhet ta miratojnë që të fillojnë. Ne këtë e kemi diskutuar pa. Që në... Që me projektin e që me programin reformën dhe regullimin dhe faktikisht do në komplet koincident me ministren e infrastrukturës dhe energjisë ku pa të mbërë një takim në kuadrin e tyre masave të reja për lehtësimin e licencave, po diskutonin pikërisht këtë që licencat për arkitekt, për inxhinier, edhe një sër lloj inxhinier, po, të gjitha të japin vet urdhën. Mbaj përgjigjësuar që pun ka në shtot ministri. Ti e ministria licencë. Ashtu, sepse atë ministri, ju e dini dhe vetë. Është në strafë, po. Që futet legu e tjera, si që më bërë. Ose është vetëm legu, po dhe vonë nesa, burokracia, historira, kurse që urdhri i inxhinierit, urdhri i arkitekt, urdhri... Edhe i mbron intereset e tyre,
porve i jep të drejta të tyre. Ati që i takon të bëjatë, jep të bëjë të bëjë kushtë. Më jep në gjithë, ka përgjë i shala, i shala në moshën tuaj, unë kam gjysmën e energjisë tuaj. Ja, më të keni më shumë. Ja, më shumë, janë se janë bateri që po konsumohen me shpejtësi në proces, kështu që. Po, ja, i karikojnë. Më abet është ajke. I falenderoj shumë edhe do rrim në kontakt. Edhe një gjithë tjetër, në këtë akademinë tuaj. Pa. Në i të grupin e inxhinierëve, do doja shumë base, sepse ne e ngërkuam të bëri me këta inxhinierët të huaj, por nuk e kanë në praktikë të gjë. Edhe tha me jam një supportit, për të bëjmë një konferencë publike, që të ekspozojmë rast. Edhe ju tjetër tjetër, fkisën tonë, qiko, kjo palat duke të sigurë është pa shpresë, për s'ka zinjë. Ka shumë rëndësi. Ose kjo palat, ose... Konferencë dhe jo, bide të bëhet video dhe të vjetë të gjithë. Me imajë, me imajë. Se jo ka shumë. Pra, në këtë aspekt edhe ju vetë mund të blidhin disa... Ne kemi ato dokumentat tona dhe ju mund të bëni një dokumentacion për të kënë shkuar. Ja kjo fasad, ja kjo hyrje, ja kjo shkall, kjo s'ka problem, kjo ka problem. Që ti letësoj njës dhe letësimi është... Ta bëjmë sa më shpejt. Ne jam e që vjenë të bëjmë, ja dokumentit si mendojmë ne që duhet të funksionoj. A të pa tjetë, po jështë është tani në këtë momentë. Jo nuk është, po duha bëjmë njërë dhe ndërkaj të pregatisim. Ta pregatisim të si konferencë, të gjërë, të vinë kushtë dojë. Për turbin ti më të mandë një ofro kafe, për duhet t'ikin... E ti më ofroj... Ok, për me varje, se më të nëmë parlament dhe duhet t'ikin... Jo, jo, më ofroj shumë edhe kafe, kam pyrë tredje. Në Kruj, se duhet shumë që edhe pjesën e Kalas Kruj, ose... Shumë është kapsuar gjë Kalaja? Jo, nuk kapsuar gjë. Ajo ka alkoholimi shumë të mos. Nuk kapsuar gjë, po duhet shumë Kalan, se që ka në disa mure... E për duhet shumë që s'kam qenë në Kruj, s'kam mund t'jemi. Super ide. Unë kam pasën, po bresin ti për vatë. Asa mirë. Unë blirë në darë, në ranjime dhe të gjithë dje, me zi kanë nga një sopë, shpite shpite, një da fa nuk të dhe, unë tha pa... Qa sube ku ka... Po një sopë ati shpite shpite, se po mbi në brezat. Edhe, kurse kanë... Pa mbëm në ora nëtë, në tetë, para se shkojnë emision, thashë më varuan baterit. Shumë faleminderit, shumë respekte, shumë mirënjohje, shumë dhe jemë. Do shikojmë i shpejt. Po, pa tjetër. Shumë faleminderit. Edhe fund të mbarë. Një fafshë. Edhe pa që fuqi. Faleminderit.